Johnny njegovim ljubim, pa je zboljo i tiška. Përshkak se, për hene në parë për e thëmë, zbulohet një send, dhe me thonë, për pës që med asë i med që e shenit që ka me këndu edhe kongën e vetë edhe që ka me qenë pjesë o klubi partit, po med e ka edhe një kongë që është kongë super hit, o këndu prej një reperi, po med e ka në versionin e medës. Për vitin e ri, e zbulova. E kush për reperave, kërëngongën e medës, e, ju mbetet... Sekretasht. Tjeni bashkë me ne. Ej, që shqiptojnë gjermanisht? Verbung. Verbung. Med, prej gjithë ultimeve tuja që i ki pas, edhe sakrificave ndështë atë mdoja që jonë konë, sakrifica për e quj përshkak se është ata që nuk dojnë me kuptu, thojnë këta e kam punë e matletëm, po në anën tjetër është një farë mundi.